Në ambientet e Palatit të Sportit Ramazan Njala në Durrës janë zhvilluar 4 ndeshje basketbolli ndërmjet 4 ekipeve për grup moshat U16, ku nga këto 3 skuadra të Teutës dhe një skuadër private juvenilja. Ndeshjet e zhvilluara janë ndjekur me entuziazëm nga tifozëria dursake për t'i dhënë zemër lojtarëve basketbollist. Trajneri i ekipit U16, Ferdinand Hila, tregon se skuadra e tij përbëhet nga kontingjent lojtarësh mjaft luftarak. Ne kemi një ekip të ri në mosh, me perspektivë. Jam djem që kanë shumë dëshirë për lojën e basketbollit, serviten me pasion, djersisin shumë. Kemi kohë që servitin për kampionatin që vjen dhe shpresojmë kena një paraqitje dinitoze dhe në vitet që vijnë do kena një prezencë më të mirë në kampionat, siç ndodhi edhe vjet kampionatin që kaloi, që zuam vendin e tretë në kampionatin kombëtar të basketbollit. Por këtë vit, për jo thash dhe jerë, pretendojmë që të kena një paraqitje dinitoze. Zëzim një vend sa më të mirë në kampionat. Ndër të tjera, trajneri Hila bën apel për të rinj që të mbështesin basketbollin. Pallati Sportit në rrallë parë ofron të ketë një argëtim për moshat e vogla në lojën e basketbollit, që është kryesore për një shoqëri të shëndosh, pra sporti rrallë parë është edukat, dhe i bëj thirrje të gjithëve të rinj dursaq që të merren sa më shumë me sportin e basketbollit, i ftoj të vinë këtu në ekipet tona, duke filluar nga gjithë grup moshat, mos rrin më para kompjuterit, të humbin kohë të kota duke luajtur nëpër internet, sepse është e dëmshme, të merren me sport, sepse është e mirë për fizikun, ka një zhvillim të shëndetshëm dhe edukohen. Sporti është edukat. Pjesëmarrja e ekipeve shumë sportëshe në këtë turne solli përballje të forta. Francesco Cerma, trajneri i ekipit U14, tregon se ka përfaqësim dinjitoz nga ana e skuadrës së tij. Zhvillohet turneu i qytetit Durrësit U16 si mbyllje e 2017-s. Kemi ekipet pjesëmarrëse të klubit shumë sportësh Teuta, bën pjesë dhe ekipi privat Juvenilia. Jemi shumë entuziastë për sa i takon këtij aktiviteti, fëmijët kanë dëshirë të naqen, të luajnë, të marrin pjesë, kanë një identitet ku ata përkasin. Grupi im pak a shumë një pjesë ose pjesa më e madhe janë të lojtarëve U14, pra një vit ose dy vjet më të vegjël nga këta që marrin pjesë. Qerma shton se rinia dursake duhet i bashkohet basketbollit më së shumti, pasi kushtet që ofrohen pranë pallatit të sportit Ramazan Njala janë të kënaqshme. Atëherë, një thirrje për gjithë të rinjt ose fëmijët e Durrësit, për djem dhe për vajzat i afrohen të bashkohen këtij sporti. Nuk ka më kohë për të ndetur mbas teknologjisë ose për të ndetur mbas pasivitetit fizik. Ne duam fëmijë që janë aktiv, fëmijë që lëvizin, fëmijë që vrapojnë. Kërkojmë atlet, kërkojmë sportistë të mirë, sportistë që dinë të luajnë me topin, sportistë që dinë të çajnë edhe të marrin iniciativa, sportistë që dinë të marrin përgjegjësi. Ne i duam këto fëmijë të tërheqim. Trajneri i ekipit privat Juvenilia Besim Dervisha i tregon se skuadra e tij ka njohur avancimet çdo ditë më shumë. Ekipi ka jetën shumë mirë, ku këtë vit kemi çuar dhe 3 lojtarë në ekipin kombëtar të U14-s. Fëmijët kanë dëshirë të luajnë basketbol, kjo është pjesa kryesore e kësaj. Në fund të 4 ndeshjeve, ekip fitues u shpall skuadra e Juvenilias. Në përballjen që ajo pati në finale me skuadrën Teuta, arriti të mund këtë të fundit me një diferencë të lartë pikësh.